Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e orës 22 në RTK. Qeveria e Kosovës që nga shtatori kishte proklamuar se nga 1 nëntori nuk do të ketë më targa ilegale në Kosovë. Pas mbledhjes së djeshme të qeverisë, vendimi mori disa ndryshime në tri faza. Megjithatë, qytetarët në veri të Mitrovicës thonë se do ta kundërshtojnë. Shkallëzimi i zbatimit të vendimit të qeverisë për targat që do të nisë me 1 nëntor, parashef masë qërtuese, e cila pasohet me gjoba pas 21 nëntorit. Shumë prej qytetarve serb nuk pranuan të flisnin para kamerave. Disa prej tyre deklarojnë se janë në dilemë se si të veprojnë, e të tjerë tanë se nuk kanë gatishmëri që të zëvendësojnë targat që kanë me ato të Republikës së Kosovës. Unë jam për tabelat e vjetra ose të bëhet ashtu si ka qenë me KS. Nëse janë KS, po i pranoj edhe nëse i marrin. Munden edhe të më dënojnë dhe arrestojnë, mirë po mendoj se nuk është në rregull. Gjithkund në bot njerëzit ecin me tabelat të ndryshme dhe është e papranueshme që të bëhet problem për targa. Kjo është vetëm inat. Unë i kam targat KM dhe nuk mendoj t'i ndroj. Nëse ka dënime, nuk do të vozis, përdor taksi. Pse po na pyetni për tabela kur ne jemi në vendin ton? Pas vendimit të qeverisë për targat, situata në Mitrovicë konsiderohet e qetë. Pak dit para se të nisë zbatimi i masave qortuese si pas vendimit të qeverisë për targat, situata në pjesën veriore është e qetë. Kështu ka deklaruar zëvendës drejtori i policisë rajonale për Mitrovicën veriore, Besim Hoti. Nga 21 janari, vitit të ardhshëm për 2 muaj, vendimi parashet që të ketë targa provuese, dhe më pas, më 21 prill të vitit 2023, vendimi parashet se nuk do të lejohen targa të tjera në Republikën e Kosovës. Pavarësisht kritikave që kanë ardhur dje dhe sot nga politikanë vendore ndërkombëtar, kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka konsideruar të lehtëshëm vendimin e djeshëm për targat ilegale në veri. Ai në një postim në Twitter thotë se vendimi është në përputhje të plot me marrëveshjen e Brukselit dhe në harmoni me qëndrimet e bashkisë ndërkombëtare për rend dhe ligj. Qeveria miratoi zbatimin gradual të politikës për targat ilegale të shpallura në Qershor, për të cilën partnerët tanë ndërkombëtar konfirmojnë se është plotësisht në përputhje me marrëveshjen e Brukselit. Vendimi i zbatimit garanton sundimin e ligjit nga një anë dhe paqen e sigurinë nga ana tjetër, ka shkruar kryeministri Kurti. Nga partia më e madhe opozitare në vend, PDK, janë adresuar kritika në drejtim të qeverisë lidhur me vendimin e djeshëm për konvertimin e targave. Bernard Nikaj nga kjo parti ka thënë se kryeministri Kurti me këtë vendim edhe se zbatoi vendimin, por edhe vuri në pozitë pafavorshme, raportet me faktorin ndërkombëtar. Ai ka kërkuar që edhe drafti franko-gjerman të bëhet publik. Zyrtari PDK-s për marrëdhënie ndërkombëtare Bernard Nikaj në konferencën për media ka komentuar vendimin e djeshëm të qeverisë për targat. Ai tha se vendimi për targat e vërteton përsëri faktin se kryeministri edhe po tërhiqet nga zbatimi i vendimeve të tij, edhe po e vendos Kosovën në pozicionet e kundërta me partnerën ndërkombëtar. I gjithë debati i ditëve të fundit ka qenë fokusuar në çështjen se a do të zbatohet vendimi legjitim i qeverisë nga data 1 nëntor apo do të aprovohet kërkesa e SBA-ve për shtyrje të zbatimit të vendimit për 10 muaj. Në fund, kryeministri ka vendosur në mënyrë të njashme që ta shtyje i zbatimin e vendimit për gati 6 muaj, duke u tërhequr nga qëndrimi i tij, por edhe duke sjellë Kosovën në pozitë të pafavorshme në raport me SBA-t dhe partneret e tjerë ndërkombëtar. Nikaj ka shtuar se kjo qasje jo serioze po e shndron Kosovën në palë destruktive dhe po e vën në pikë pyetje mbështetjen ndërkombëtare për vendin edhe mbi të gjitha nuk po arrin realizimin e asnjë objektivi shtetëror. Qëllimi që rish do duhet të ishte ose zbatimi pa shtyrje të mëtejmë i vendimit legjitim në funksion të sundimit të ligjit edhe në veri të vendit, ose koordinimi plot me partnerën ndërkombëtar për të fuqizuar pozicionin e Kosovës në procesin e dialogut. Por, me vendimin e qeverisë nuk u arrit asnjëri nga këto qëllime. Nikaj ka ftuar qeverinë e Kosovës që të bëjë transparent planin franko-gjerman i cili sipas tyre ndodhet në zyren e kryeministrit. Ai tha se qytetarët duhet ta kuptojnë qëndrimin e qeverisë për këtë plan e jo të informohen për detajet e tij në konferencat në Beograd.
Vendimin e qeverisë kanë komentuar dhe analistët duke thënë se do të jetë i vështirë për të zbatuar dhe se nuk është të bërë në koordinim me faktorin ndërkombëtar. Përderisa e gjykojnë vendimin e qeverisë, thonë se reagimi aleatëve mund të bartë pasoja politike. Njohësit e zhvillimeve në vend, vendimin e djeshëm të kryeministrit Kurti për targat e vlerësojnë të ngutshëm dhe më shumë ishte një zgjidhje emergjente, afatshkurtër dhe pa koordinim me SBA-n. Për shkak të rrethanave që dihen asim vendimin e rëndësishëm i qeverisë ku hyn edhe kjo çështja e targave, sepse është një vendim që ka ndikime identitare, sepse kërkon nga serbët e Kosovës që ta pranojnë edhe këtë aspekt të shtetësisë së Kosovës, nuk mund të bëhet pa një koordinim të madh me aleatët tonë, pa një presion ndaj Beogradit zyrtar në mënyrë që Beogradi zyrtar të bëjë presion serbët të Kosovës. Pra duhet një punë shumë e madhe, sepse në të kundërtën do të kthehet bumerang dhe do të shkaktojë më shumë dëm se sa dobi. Muhaxhiri duke komentuar reagimin e SBA-s që u shpreh zgënjur me vendimin e Kurtit, tha se kjo mund të ketë pasoja politike. Reagimi i sekretarit Blinken është një minus i madh për qeverinë e Kosovës, sepse vendimet e tilla, qëndrimet e tilla kanë edhe inercion. Pra tani qeverisë do të duhet që të punoj shumë në mënyrë që ta kompenzoj për ta përmirësuar këtë relacion me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse një ashpërsi e tillë asnjëherë nuk është pa pasoja politike. Fitim Ulolli tha se është dashur që të bëhet një shtyrje tremujore dhe pastaj të filloj me këtë zbatim gradual, nga se Kosova nuk ka sovranitet të plot në atë zonë. Çka nëse kemi refuzim tyre për të arti marrë ato tabela provusa, do të vendosën ato ku do që t'jen kjerët e parkume, në për parkingja, apo si. Dhe dyta, pjesa e fundit e vendimit thot pastaj nuk do të lejohen më qarkullimi atyre. Si nuk do të lejohen, a do të konfiskohen apo çka do të bëhet me ato vetura? Do thot vendimi është paksa i paqartë, ka lënë hapësirë për interpretim, nuk e di nëse është bërë qëllimshëm apo jo. Sa i përket reagimit të SBA-s për targat, Mulolli deklaron se kjo duhet marrë seriozisht. Ishte një deklarat mjaft e ashpër, në atë deklarat do të shprehja është kogja e qarë dhe nuk kanë qenë fare diplomatik, kanë qenë shumë të drejt për drejt me një zhgënjim të thellë. Vendimi kryeministrit Kurti për targat është kritikuar edhe nga udhëheqësit e partive politike të cilët kanë thënë se nuk është bërë në koordinim me faktorin ndërkombëtar. Ministri i Punëve të Brendshme Xhelal Sveçla ka publikuar në Facebook fotografi nga aksioni i sotëm i policisë dhe doganës së Kosovës. Ai ka shkruar se në zbatim të misionit për sundim të ligjit dhe luftës kundër kontrabandës, njësitet kundër kontrabandës nga dogana e Kosovës dhe njësitet relevante nga policia e Kosovës sot kanë zhvilluar aksion të përbashkët në Leshak të komunës së Leposaviçit. Me këtë rast, nga ky aksion në një lokal afares, njësitet kanë konfiskuar si mallra të kontrabanduara, 93 kartela grafike, 8 pajisje antiminer, 17 plaka elektronike që shërbejnë për prodhimin e kriptovalutave, si dhe 280 litra pije alkoolike dhe 96 litra pije jo alkoolike. Po ashtu, gjatë zhvillimit të këtij aktiviteti të përbashkët, është hasur edhe në një automjet i dyshuar, cilit janë konfiskuar produkte ushqimore që po kontrabandonte nga Serbia, ka shkruar ministri Sveçla. Në kuadër të bashkëpunimit bilateral me Ministrinë e Mbrojtjes dhe Forcave të Armatosura të Shqipërisë, është arritur që të dyfishohet bashkëpunimi ndërushtarak. Kështu ka bërë të ditur nëpërmjet një postimi në Facebook Ministri i Mbrojtjes Armand Mehaj. Sipas tij, vetëm këtë vit janë realizuar me 10 stërvitje të përbashkëta ndërmjet njësive të forcave toksore në nivelin taktik prej skuadre Togo e deri te ai i kompanive për të kulmuar në proces në të ardhmen e afërt edhe në nivel batalioni e regjimenti. Vizionin e bashkëpunimit e mbështesim me konceptin Smart Defense me mbështetjen dhe koordinimin e plot me aleatin ton jetik Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka shkruar ministri Mehaj.
Në hapësirën rreth obeliskut të dëshmorëve të kombit në kazermën Adem Jashari në Prishtinë, sot ka filluar mbjellja e fidanëve në shenjë nderimi për të gjithë heronjtë dhe dëshmorët e kombit luftëtar të UÇK-s. Në aktin e mbjelljes së fidanëve të parë, morën pjesë ministri i Mbrojtjes Armen Mejaj, komandanti i FSK-s general lejtnant Bashkim Jashari, oficer dhe zyrtar të lartë të FSK-s dhe ministrisë së Mbrojtjes, si dhe numër i madh i ushtarakëve dhe nxënëse të shkollave të me të vendit. Me këtë projekt planifikohet të mbillet nga një fidan për se cilin heto hero dhe dëshmor të kombit luftëtar të UÇK-s. Kalojmë tani me një kronik në Maqedoninë e Veriut. Reagimet të shumë të kanë ardhur pasi në librin e historisë për klasat e shtata. Është thënë se Shqipëria është shtet në të cilin elementi slav ka qenë shtypur në mënyrë permanente. Nga Ministria e Arsimit kanë thënë se do të krijojë një komision. Përmbajtja skandaloze se Shqipëria është shtet në të cilin elementi sklav ka qenë shtypur në mënyrë permanente, e shkrua në librin e historisë për klaset e shtata në Maqedoninë e Veriut, kanë zitur reagimin e punonjësve të arsimit dhe të opinionit publik. Arsimtari i historisë Zekiria Jonuzi thot se tekstet e këtilla janë skandaloze dhe të papranueshme për shkollat shqipe. Në përgjithësi, librat cilat ne i përdorim janë skandaloze, me përmbajtjet e tyre për arsye se ka shumë gjëra cilat nuk i përkasin të drejtës. Dhe për atë ne shpesh, unë vetë si arsimtar i lëndës e historisë, shpesh edhe e ndroj qëllime që janë liber, bile ndonjëherë edhe u them fëmijëve këtë pjesë mos e lexoni as pak për arsye se nuk i takon të drejtës. Këshilltarët e byros së zhvillimit të arsimit në Maqedoninë e Veriut konsiderojnë se librat e këtyll të historisë nuk përshtaten me nevojat e nxënësve dhe duhet të largohen menjëherë nga përdorimi. Vërtet kanë bën edhe me shumë tekste tjera që janë të historisë dhe në komisione që ne kemi pas viteve të kalume, jemi dakordu që ato tekste definitivisht duhet të hiqen nga përdorimi dhe ju ka kalu edhe afati e real kohor se nuk përshtaten me nevojët dhe interesat e nxënësve të këtyre gjeneratë. Pas këtyre reagimeve, Ministria e Arsimit të Maqedonisë së Veriut përmes një kumtese njoftoi se ka krijuar një komision i cili do të rishqirtoj përmbajtjen e librit të historisë. Në zymë të Hasit mbahet edicioni 51 i takimet e Gjeqovit, manifestim tradicional letrar, kulturore, shkencor me pjesëmarrës nga të gjitha hapësirat e kombit dhe diaspora shqiptare. Që nga viti 1971 në fshatin Zym të Hasit nisi organizimi takimeve të Gjeqovit, duke bërbashk studiues, krijues e artist të ndryshëm nga Kosova. Këtë aktivitet nuk e ka anashkaluar asnjëherë Rasim Beçaj, i cili solemnisht vjen në çdo edicion me veshjen autoktone të Hasit. Unë nuk mund ta marr me veshje të tjera, vetëm me veshje kombëtare sepse këto e kam shpirt, edhe veshjen kombëtare, edhe takimet e Gjeqovit, edhe Hasi, festivali Hasi janë gjona. Ky fshat është vlerësuar në aspektin kulturor dhe artistik. Në këto takime është mundësia që çdo vit të shpalosen vlera kulturore, thot studiuesi Besim Muhadri. Zymi këtu ku jemi sot, domethënë është një nga qendrat e kulturës kombëtare, prandaj takimet e Gjeqovit jo vetëm nga fillimi, por sidomos se kohëve të fundit kanë marrë një masivitet. Domethënë njerëzit mezi që presin të marrin këto takime, të shpalosin vlerat kulturore, poetike, etnografike, etiatike. Jëm shumë krenar që i takoj mbiemrit, jëm shumë krenar që i takoj rënja tina, gjenëv tina, si jëm i afrat në familjarisht, jëm një gjokë. Edicioni i këti manifestimi kulturor mbahet nën patronajin e Ministrisë e Kulturës. Qeveria Republikës së Kosovës dhe Ministria Kulturës qëndrojnë krah gjitha tyne që punojnë me zell, me përkushtim, për ta ruajtur traditën tonë. Festivali Bukës, ditët e rakis, panajiri dhe veshjet e zymit të Hasit ishin aktivitetet kryesore që i karakterizojnë këto takime.
Si zakonisht, u mbajt ora letrare me ndarjen e çmimeve tashmë tradicionale. Të pak të 120 persona kanë vdekur në një incident të festës së shtrikave në lagjën Itaewon të Seulit, sipas zyrtarëve korean. Të pak të 100 të tjerë u hospitalizuan. Shkaku i vdekjeve nuk dihet ende, por zyrtarët vendorë thënë se shumë njerëz ranë në mes të festimeve, duke rezultuar në viktima. Rreth 120 persona kanë vdekur në një përplasje mes turmave të mëdha të festës së shtrigave Halloween në një zonë popullore të natës të kryeqytetit të Koreas së Jugut, thonë zyrtarët. Agjencia e lajmeve Yonhap citoi shërbimet e urgjencës duke thënë se 100 të tjerë ishin hospitalizuar në lagjën Itaewon të Seulit. E raportohet se kishte 100.000 argëtues në zonë që festonin ngjarjen e parë të Halloweenit pa maska medicinale që nga pandemia. Fotot dhe video tregojnë një numër të reaguzve të urgjencës dhe civileve që kujdesen për njerëzit e pavedishëm në rrugë. Në këtë video, shumë reagues duket se po kryen CPR-n të njerëzit në një rrugë të ngushtë. Në një tjetër, reaguesit e urgjencës u përpoqën të tërheqin njerëz nga ajo që duhet të jetë një grumbull trupash të pajet pas një rritje të turmës që qoi në rrëmuj. Disa raporte të mediave lokale më herët thanë se përplasja ndodhi pasi një numër i madh njerëzish nxitua në një bar të lagjes, pasi dëgjuan se një personalitet i famshëm ishte në vizitë atje. Presidenti i Koreas së Jugut, Yoon Suk-yeol, lëshoi një deklaratë duke u bërë thirrje zyrtarëve që të sigurojnë trajtim të shpejtë për nevojtarët dhe të rishikojnë sigurinë e vendeve të festimit. Ai gjithashtu udhëzoi Ministrinë e Shëndetësisë që të vendosë me shpejtësi ekipet e ndihmës mjekësore në rast fatkeqësie dhe të sigurojë shtretërit në spitalin pranë për të trajtuar ata që kanë nevojë për mjekje. Rusia ka pezulluar pjesëmarrjen në marrëveshjen e eksportit të dritrave me ndërmjetësimin e OKB-s me Ukrainën. Shkak sulmet ukrainase me dronë në qytetin e Krimes, tha Ministria Ruse e Mbrojtjes. Rusia ka pezulluar pjesëmarrjen e saj në marrëveshjen e eksportit të grurit të ndërmjetësuar nga Kombet e Bashkuara me Ukrainën. Pas sulmeve me dron në qytetin e Krimes, Sevastopol, njoftoi të shtunën Ministria Ruse e Mbrojtjes. Duke marrë parasysh aktin e terrorizmit të kryer nga regjimi i Kievit me pjesëmarrjen e ekspertëve britanik me 29 tetor të këtij viti kundër anijeve të flotës së detit të zi dhe anijeve civile të përfshira në sigurinë e korridorit të dritrave, pala ruse pezullon pjesëmarrjen e saj në zbatimin e marrëveshjeve për eksportin e produkteve bujqësore nga portet e Ukrainës, thuhet në një deklaratë të ministrisë ruse. Mbretëria e Bashkuar ka mohuar pretendimin e Moskës se Britania e ndihmoi Ukrainën të planifikonte sulmet me dron në Krime. Ndërkohë, Ukraina i ka bërë thirrje Rusisë që të ndaloj lojrat e uris pasi Moska u tërhaq nga marrëveshja e dritnave. Ministri i Jashtëm i Ukrainës tha se Moska po përdor një pretekst të rrem për të bllokuar korridorin e grurit, i cili siguron ushqimin për miliona njerëz. Ministria e Infrastrukturës së Ukrainës tha se 6 anije me 180.000 ton produkte bujqësore ishin larguar nga portet e vendit të premtën duke u nisur për Afrikë, Azi dhe Evropë. Ministria shtoi se 403 anije që përmbajnë 9.1 milion ton produkte ishin larguar nga portet e Ukrainës që kur marrëveshja u ndërmjetësua në korrek. Kanë reaguar dhe Kombet e Bashkuara, të cilët thanë se po flasin me autoritetet ruse. Është jetike që të gjitha palet të përmbahen nga çdo veprim që do të rrezikonte iniciativën e dritnave të detit të zi, i cila është një përpjekje kritike humanitare që ka një ndikim pozitiv në aksesin në ushqim për miliona njerëz në mbar botën, tha OKB. Ukraina ka qenë historikisht e njohur si një nga shportat e bukës së globit. Programi botror i ushqimit vlerësoi se 10 milion njerëz kaluan në një fazë të urisë akute, si pasoj e luftës në Ukrainë, dhe zyrtarët perëndimor kanë akuzuar Rusinë për përdorimin e ushqimit si armë gjatë pushtimit të saj. Nga nesër akrepa do të kthehen një orë mbrapa, nga 3 në orën 2 të mëngjesit. Kjo ndodhë gjithmonë në javën e fundit të tetorit. Kalimi nga koha verore në atë dimrore shënon ardhjën e periudës së dimrit, ndërko dita do të jetë më e shkurt, ndërka që nata më e gjatë. Ndërimi orës u prezentua për herë të parë në Evropë në vitin 1916, kur Gjermania, atëherë ende në luftë, po përpiqej të reduktante konsumin e qymyrit. Këtu kemi përfunduar të gjitha informacionet për këtë edicion lajmësh. Ne ju falenderojmë që na ndoqët dhe miru pafshim në edicionin orës 23.